shohim vendin e 10, Argjend Xhixha me këngën Tolë Rom. Kemi një lajm të mirë, Argjendi do të jetë javën tjetër në program, Gjeri po punon me këngën e tij. Faleminderit Gjeri që je me mua, shkojmë tek vendi 9. Oj Kosovë! Po tash që kemi ndryshime. La Fazan, shkojmë tek vendi 8, nga Oj Kosovë vim në Oj Tiranë. Kosovë. Ja, se mendove se do vijë në Tiranë. Mos ndoshta vim në vendin e 7 në Tiranë? Se di nga dy artistë Kosovës jemi tek Mikela Paluca, për veten. Për veten mendoj Mikela dhe kapi vendin e 7. Imagjino të mendonte për Loren. Mirë, është momenti që të jemi në top 5 në 500 dhe zbulojmë se kë kemi në vendin e 5 për këtë javë. Kë kemi o Gerta Mamuta, e ama. Dafina Zigjini, si kresha. Që kemi ndryshime. Unë vi gjithmonë me ndryshime. Janë mobilizuar shumë fansat, kanë kaluar shifra rekord votimet. Shkojmë tek Big Basta. Dhe Besa Luma. Bi Naturale, vëndi 3. Jemi drejt vëndeve më të lakuara, vëndi 3. Castro Zito. Shojmë edhe vëndin e 2. Jemi shumë pranë. Kemi Elhajda Dani. Me siguri do të dish se kush është vendi i parë. Jo, unë dua të di atë këngën e re kur do e nxjerrësh. Duke... Këtë javë jemi duke punuar me gjërat e fundit fare, kështu që ka një këngë të re nga Geta që do e shijojmë. Dhe në vendin e parë ndajemi tani kemi Luar Durrisi. E shikoj!